Mirëmbrëma për gjithë mes të dashur të radiotelevizionit të Kosovës, po takohemi edhe një herë në emisionin Sekrete Kuzhine. Unë bashkë me Fisin sot kemi dy të ftuar shumë interesante, të cilët do të gatuajnë një recetë shumë interesante dhe padyshim do të kënaqemi sot. Është interesant. Dy të ftuar. Për mua gjitha recetat janë interesante, Fis. Edhe për recetë po foli, po për mysafir. Ha, është interesant. Po thua. Mish tu janë, dash shumë interesant, dash shumë. Qëre mish të mi janë po interesant. Ti që në thonë. Mirë, fanderit që jeni në RTK, fanderit që po e shikoni Sekrete Kuzhine. Natyrisht, ne gjithmonë do t'i sjellim mysafirë të ndryshëm, profileve ndryshme kësaj. Rrallë dhe këtë emisioni kemi një aktor dhe një regjisor. Teatri, filmi, dramaturg, skenarist, kështu që e prezentoj. Në anën time të djatë, të është argon miftare. Dhe mirëse gjitha. Kështë e përdu shkëllëzën e tishe. Edhe anën tjetër është shkëllëzën dhe Selide, aktore. Mirë mrava. Mirë mrava. E se të është një switch që bojmë, zemi e lagoni. Mirëse ardhët. E mirëse gjitha. Falënderit që në keni ftu, falënderit që në keni bu bashkë dhe në emision. Qërë, une po ata qëtë një po bashkë, une e di që jene shokë kam më të shumë, po natyrisht edhe jene personajët dashtëna edhe për ne edhe për publikum, kështu që besoj që keni mendojt diqka veçantë edhe për publikum, mi ju po natyrisht në kushinë. E di që jene gormonat e dytë, ato e nuk diskutohet, ato e një nga afer. Dërot, më thëmë gormona, denat mas. Denat mas, po ku vjen puna për me gatu? Edhe ato, zakonisht, kuzhinirat më të mirë janë njerës që e hojnë ushqimin me shumë lezet. Që është shqiojnë. Besoj që mund më konë kuzhinjeri mirë pa e dasht ushqimin. Pajtojnë në miku imë. E, që ashtu. Pajtojnë të kjo edhe shiha, dhe me thonë. Që ashtu që është pajtojnë? Êshtë është dashni që vjen për mrena, nuk ka hile në dashni. Dhe me thonë, pandemija në galion pa keq, së në gara mu taku, se përmbryshën na të tre, këto që jemi, Fisi, Zeni, dhe me thonë, veç bënë telefoni, Fisi thotë, ku përshkoj mik, kjo në dhe do misë ti herë, mu s'ti përmjani me emno, edhe, nuk besej që ka në i restoran në Kosovë që Fisi nuk e din, me thonë, a din që është një restoran në dykon? Dragash. Dragash, thotë, po e di. Unë e kofë në aminus, pra, në këtë. Janjev. E në kara hisë e mi mësu dhe në këto restoranët bashkë në kratë tine. Në kratë tine. Po e dojmë ushqime. Unë e me Agonin, kur jemi për shemë i porositim dy pizza familjare. Po, e të mërtet është dy. Po. Okej. A i mdojnë? A veç? Jo, veç. A i një familjarë, unë një. Pa të mshuni janë rrugovë me shëshni edhe në lanë për fatë kesë tyne, se pritoj ishin ata shokët me shku me ble në dyqanë para Simonis për rrugovë, kishim me nejt një dynetë. Në lanë mua dhe dzenin me shku me ble, kur tullim na përveç me ka dy kolicat më laja edhe me ka një fes speca së më burka. Kuna kam po qajnë të bo me këta speca, a veç dy nëtë këshim me nëtë. Po shkun, ko gjë ka fundi, veç pak kemi lanë. Një majonezë kemi kërë, se morëm i mërëm prej. Përndryshe, ke hun pesh, ko gjë shumë? Po dhe, pandemija thash unë, së në haram me shku në për restorane dhe në shpek kur ha njeri. Okej. Jo, edhe jo më kom pas kujdes pak. Në shqim, me t'ka të zu drejten. Një dijet ma përmene diçka një... Po, e këmaj një dijet që e njojnë njërë shumë. Kumbëve të bashkumbe që është një dijet të diçka. Andajet asë diqë vithojnë. 24 ditë që është ideja mësë mi përzi proteinat me karbohidrate, qështu kur fillën në ongër diçka e hanë qatë ushqim gjatë ditës e nuk e përzinë. Për shumë një ditë e ki makarona, një ditë orez. E mira është që mu më pëqenë gjithë shka, dhe më thonë nuk ka kur gjithë që smakona, edhe orez. Super, ta një të nesër më në ka më ka u që makarona, sa mirë, më ndaj qofte, më ndaj mishë, më ndaj mishë të pullës e kështu më radhë. Nuk jam kësi që qesë kaj, dhe më thonë, jo, mishin pëqenë, e kjo, jo, mu më pëqenë edhe do kifle në për do furrat ma hallave që jenë do palive, atë në kësi që rrinë që aty gjatë ditës, me mak, kështu Ka, janë njësë me të shku pak longë, mu janë njësi pak. A është e vërtet që njerë Prishtin Tiran këna folë për hamburger? Po, Prishtin Tiran rrugës këna folë për hamburger, a është e vërtet? Po, po.
Që unë duta në fars, t'ishtë mundi. Pandemia me noj që nga ka bu kuzhinira pak ma të mirë sa që imi ku unë. Kështu përmë përgjithësi. Po, e vërtet, e vërtet. Pa. Se s'keshe qa me po, api dhe? Grus, qa po pojmë nesër, e kështu shësot një tu. Të e bo me zesin, të e bo nuk shku me po drejka. Aha, aha. Ose dorka, nëse. Bash. Pa shtetën e qelëshim kështu, tash kështu. E këna mësu dy mënyra. Mirë. Sot ju të dy jeni në garë, tash më e dini. Pa marë parasysh që një jetën e përdeshme jeni shumë shokë mirë, sot jeni kundër njërë. Do, sot armik të rëpetu me ka. E, t'lutem. Kryje. Na duhet kjo. Për... T'lutem, që? Jam garë, po... Për shokë të dy... Qajnë të... Produktet janë produktet që mundet më gjithë në... Tu i se në të gjithë në të... Në? Në se cilin shtëpi. Market, në se cilin shtëpi. Janë perime. Ok. Edhe ideja ka qenë me bu një supë me perime si pas produkteve që i keni për para. Mirë po, mundeni mos me marrë ndonjë apo me lion ndonjë cila... Mos me përdur, okay. Mos me përdur gjitha, e vetëm ajo që duhet me u përdur në këtë rast sot janë bizelet. Ok. Është kusht me u përdur. Është kusht me u përdur bizelja, tjerat ndash bën e veç bizelja dhe ujë, që është ju vjen ma lehtë juve. Qa mimi ki për bizelet, Zer, po më interesant këtu? Po nuk, kuptimin më të mirë që ja i shok ty në është në ruska salat. Po, a? Po. Nuk në qatë rrënë dhe qa? Po, fantazi do këtë. Ka të rrënë, ka të rrënë, ka të rrënë, ka shumë, është edhe pse nuk di ku mi apu vendin. Po. Nuk e përdori shumë. Në dy vende shumë, mirë. Në ruska salat, edhe sot du të përdori në formën më të mirë. Gjellë me bizele. Rëdhën atu du të letë ketë mishë këtu. Po. Edhe në kompirisht. Po, qëllë shojnë ka pak të. Patatisht, më falni. Oke, mirë. Mirë, du më thonë, nuk është nëjë produkt që mund të krenuohemi me të. Jo, esmë. Unë e qmaj, mik. Ti e qmaj? E qmaj, po. Po, ti e tha që të pëqenj? Mun pëqenj shumë. Mun pëqenj ma shumë se fasulja. Për në me? Po, për bes. Oke. Ma ndej dyqysh... Një pas ka robingu, pa. A të pëqenj ty, për shemull, në pjatë kështu kur ta servojnë restoran, mishin, po edhe janë edhe këto gjana tjera shumë gjyë, a ki që e fiqë ato mësë mi po? Qëre, në disa pjata, kur i qesin veç sa për syje faqe, po. Shumë ka në shumë pjatë restorane që i qesin një... Orizi i gurit, për shumë. Ka diqka, nuk i përdori. Po. Për nëse dhe ato kanë ka pak shije, dhe më thonë, atër i përdori. Se kontrastin e bënd të mirë. Ande në po. mish, më ande op një bizele, është restart. Nëse me i të venë. Po, po. Atër e. Në bas mishet. Ok, mund e një me fillu, kur do që doni. Po, qysh me alon e më që supe? Qysh me alë të elon? Supe me perime. Supe me perime. Ose supe me bizele, qysh doni lani. Qysh doni jo. Sepse në fund të ditës, emisioni e ka abrin sekrete e kuzhinën, e sekrete që ka do që qëtë një atu janë t'juja. E mësë më pengoni tash më sfojnë. Hajde, ok, që me përdal të zeli. Përshëndetje, kështu në sonte, unë e kom rival një shok temin të mirë, Agonin, nuk e di që ka kanë me nabon për detyr me prega dit, po unë e di që Agonin është i mirë në kuzhinë, po unë jam pak ma i mirë. E, besoj që kom e fitu, sonte, pavarësisht ka prega ditim, nuk e di, besoj që jam shumë ma i mirë se Agonin. Agoli. Pe kalzoj shkurt një meselë. Shkon një shok i Azembejtës të Azemi me lypa Azemin, së që lanë Azemi aty, del nona vetë, thot Azemi janë malë, po ti hajde hinë mrena, prit e thot, nështë ta ndërko vjenë, hinë aja, jo ndërko e kam qitë një pogace, thot hajde djali mirë ullo, edhe i ullë të hanë gjysë të psije, dikura e lokja, tha, apo hecë për shpije, tha se ti shok i Azemi të sije. Tha se e me qitë pogace, e shtu në dy mujtë dhe në malë. As dzeni, as unë si jem shok të Azemit. Kjo shihet për trupit. Dzeni është shumë gatus i mirë, gatojt e mirë. Sonte jemi sigur që a i fitan, kam më marrë mërzi shumë. Jo pëse është shumë maj mirë se onë, po vesë pëse supa din mi bu ma mirë, kështu që sot kena më marru supa. Supa është pika dopë të jemi, po është mimës me ditë agoni. Po ta provojmë që po delë. Zan, a ke nevojë për diçka? Shto, për një fërtere. Po, fërtere? Po. Ok. Do t'i përgoj në fërtere unë, jo këtu. Aaaa, ok. Shqish jam me ty këtu edhe tash. Më ka dhëmë të më qa dhëmë. Do më të vjani në atë, to. Po, edhe pak. Kom të fëllu me ty këtu dhe një marë. Në hapë se të se. Në më thonë ideje se kom qa dhëmë. Në po, shtu marë një shtu. Shlirë.
tjilë, qa deshtë nga përretë. Ok, baj u dhirit, fillim. Që ka njësim, se e di që nëzimi ka sekret hudrën, kështu që e di që ka më qita i shumë. Dur t'i kena laj, kena kryu atë ku materë. Që kjo thikë mirë është, apo? Po, apë dhën tjetër? Jo, dhe që. Dhe që vetë. Ashtë nështë ta me di të fisi për shikus të diko shek shqyrë këtë emision. Ok. Të parat kena mi fërgu, ko mi fërgu une, gjona që normalisht pak ma të forë dhe që duhet ka nevoj ma shumë më unë fërgu. Në këtë ras, ka rote. Për ndryshë ta e qove. E qove për më ngro. Jem të ingru që janë të folë që me di që me bo. Letë ko ka. Qka pëndu? Jo. Zhu, zhu. Mirë dani, fëni pak ma shumë që të dimë edhe qajni të folë. Qa pëndu dhe? Po mirë dhe, jo ke të folë shumë mirë, na kem të ndëgju juve. E, okej. Okay, e tash ju dy, a jeni të pozicionu ti që i porin me mu, në këtë rast a i me mu. O, dojnë e kom qëtë me fitu të që tash. E, së të ta di, a të fjerë. Uvrajt, uvrajt, pe i fillime. Mos të korruptu agonin a i sërë, ja, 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 me më pengu. Së më garon një 5-6 emisione, do më thonë humps. Apo, a? E kena me fitu fisi. Po, fa në tjere. Dorat. Agon, po thojnë që ka me fitu. Dorat, shihet që në shpitem zgatu jo. A do ne e thikë pak ma të madhe. Mirë është. A e okej? Po, shumë mirë. Mos më zëtë që atë punë se kam një blu krejt në blendajnë. Qëra, dy që është na jemi në emision, ma mirë po bojnë muhabet mirë. Po, si e frune, okej. A dhe njështë që shumë nuk e provojnë me që është falë shi e kohar. Pa varë që shi fitar, na e thojnë. Po, veç. Hile, Juria. Juria janë fëmija, po? Juria janë tri vajzat bukra, të cilat do të provojnë sot. Aty në është një mjë obo omen. Omen. Në qitë pak shë. Pashtë të shumë me shumë, mësë në nëzirë shumë se vojë është nuk e dojnë fort mund zirë shumë. Po janë të vogla, po nuk dhe me konë që u pëllqenjë. Qesim. Që? Supat me shëqerë. Me harrova që supja. Dzenja, ta mërmendja që shëqeri është një armë sekretit për me vjellë dhe marë të këmive? Po. Pse atë në me vendosë shëqerë në sup? Unë ju kësha preferu, po. Dhe të vendosë. Po, bële dhe një alë që ti. Po. Mirë. Varët sa fëmija në ta. Qëfar moshe. Po. A gënë, për ndryshë... Për në fis. Mami jëtë është një kuzhinjerë shumë e mirë. Të kartë të kjetë. Po. Po, është kuzhinjerë e mirë, po. Është gjithmonë ka gatu mirë. A ta ka të rëshëgu që atë shije, apo që atë... Shijen po. Shijen po, për në hongë. Zanatin... Po, mirë edhe si zanat. Një me dirë mi ka të mirë, ka dhe blog të vetin, ka, e ka një account në Instagram që okay. Ka me 10 fotografie dhe receta tradicionale tonat, të trevave të ndryshme. Në më thonë ajerë, kur s'kom ide, hi edhe këshyri inspirona, jo për me gatu të një one, po për me ditë që ka me lypë. A, që ka me lypë? A, okej. Jo, munon a dhone, diçka ka, diçka në shpe që i bojë mirë, si krejt që i tarë që i bojnë. Ne kemi pas rastin me taku edhe me njoftu, do me thonë Antonio Violeta. Ajo përveç që i bën gatimet shumë të mira edhe i fotografon datë. Do me thonë e ka dhe një tjetër kalen. A, okej. Po, që i fotografon datë. Në të mënu që agoni i një mënë. Jo, për besë... E ka pasion fotografi. Ja, kemi pas bleni një aparat, por me për një t'lindje nëse zga bëhe dhe pa të fillu me fotografu lule, tjera, tjera. Po ndërko bëjke edhe shumë ushqime për neve si gjithmonë, që jemi 4 fëmijë. Edhe nisi mi fotografu ushqimet, po nisi edhe mi dekoru, edhe ma ndoj ju bo një farë hobi. Se për ndryshe me profesion ka qenë librare, ka punu në bibliotekë kontore, edhe nisi mi zhvillu një hobi, cilin ma vone ka bo po thuj si gati si profesor. Sa mirë. Mirë me qenë se e përmende ma herët Instagramin ti e ko gja një farë Instagrameri. Po, bre, se ka dalë edhe si term tash. Instagramer, po. Që ka shku kjo, ka ka lind ideja, e dim tashmo, gjithë e kanë dëgju këto, po unë po më interesën kështu. Mirë, Dorat, ti e di që je konë prej parave, kështu që në kënë ndjek, ti e na i konë Frans. Përpejont, unë e përpejont, sepse e kam i fjallor. Por Dorata ma ka qu një fjallor, fis, zdi adin, atë kom ka zuner. Dorata, kur i ka pa personajet, sidomos blerimin, ma ka dërgu një fjallor shqip-shqip, du me thonë fjallve... Shqip-shqip, fjallëve pejon që edhe kuptimin e tyne. Okej. Liste e cila më ka shërby më ndej gjithë kohës. Me përdojnë fjallë? Po, se disa fjallë i kom ditë për shkak gjyshës që i kom pas të fejes.
edhe shoshni që kemi tjera, po jën kone edhe disa fjallë hardcore që edhe vetë për janë të gjeni, kompidenti këto. Kështu që për shuizoj rastin me falendru kështu. Unë kanë thirë shumë prej Mitrovicës, edhe ka po, ala ila jetu i kalzuti argunit, që atë informata për Mitrovicës. Thash, nështa ju diçka, po thash nështa arguni, unë e kom shok, na i mohabet diçka, nështa kom bërmen diçka dhe e ka morë e ka shti. Po dhe tha krejt, aty dhe tha si me kohë Mitrovica Lita pitin. O shumë interesant, se unë para luftës, si do mos kom nejt Mitrovic shumë, të halla, kom kalu kohë, edhe njohim shumë shokët Mitrovicës, unë vetë jam babën të vushtres, jam një farë kombinimi vushtri Mitrovic. 0-2 shë janë. Një farë po 0-2 shë i vushtres jam me prejarje, e Mitrovic shumë shpesh kom nejt, e kështu që di shumë sende për Mitrovicën, po mande edhe shumë njerëzëm kanë shkrujt për disa detaje që asë unë s'kom pasë që shmi ditë. Po, e rëte. Ta shumë ne kom ditë krashin, po nuk e kom ditë që gjatë të dhejetave njerëzët janë shumë me sliquka prej për vendorës dhe i të krashin. Po, e rëte. Detaje që mande ku e kom pa mundësini, kom inkorporu të tregimet e Perpit në këtë rast. Po, okay. Dhe natyrisht ata që janë Mitrovicë, thonë që këtë kupidin këtë sen. Kështu që shumë njerëz mande më kanë gjujtë shumë ide ndryshme dhe informata ndryshme për personazhet, ose për rajonet, për qytetet, e që veç e kanë plotësuar mande karakteret, çfarë skicat e karakterëve që kanë. A ke menduar që kanë pasur kaq shumë sukses? Jo, çfarë. Unë e kam pas nisë në fillim krejt për hajgare këtë punë, e kam pas accountin në Instagram close. A u bu? Kur kom nisë, mi bo videot e para, një 4, dhe shumë shpejt, disa shumë kanë thonë dush me qetë, se me tipa dhe njerës të u dalaki që i bënë, mande shumë shpejt u bënë dikun të 14.000. Qfarë të pritnit, po më dokë edhe mu interesant, si do mëzë që atë fillim, ue. Ku marë komente ndryshme, ku marë vlerësime ndryshme, i falenderoj krejt. Cili personazh është deri tash maj... Po, krejt, dyqysh e kanë periudën e vetë, dikush në një periudë, si në një mandi kjo tjetëri, po besi është all time favor, kështu. Favorit e dojnë masë në të. Besi ka konflikt në gjithë. Po, mu edhe këtë gjithë përvarim shë nervat. Më dhëmë e këqiri, po edhe mu. A nervat më shana. Qure, ata krejt kanë diçka që të shkanë nervat e ta. Ja, aje është kështu... Po, te kësha pasa stritin ku ishi, unë e kësha shi të shpinë lirë. Po, dhe të lirë. Dzen. Më falë, se jem të pregatë. Okej. Në e herë tjetër. Një pjesë të madhe në Samir vendose mos me lujtë ma. Unë e di këto informata se kemi qenë bashkë. Bashkë kemi kërë. Edhe ke vendosë veç aktor i teatrit kombëtar. Pse? Unë e ke pasë një personaj shumë mirë që u kanë shumë i dashkën. Edhe për publikun, edhe përgjithësi u kanë personaj shumë i ndërtu mirë. Një farë forme, po... E dhashë që ta me dhonë në serial, u konsumuaj personash, u pëlqy, edhe erë një fazë e ndryshimit të ekipit gjo që mu do kepa arsyshme. Kemi qenë një ekipi mi në fillem, që kemi funksionu, kur filloj ndrimi ekipit, dishka fillova me një vetën tepët, me thonë drejtën. Këto ma kanë thonë edhe njerës tjerë, ma ndesh e ki bo mirë. Po, realisht po, konsideroj që pa të pas një paramje, ai serial, që pa ta një mirë që pa ta lonë me ko. Okej. Qatë përshtypje kisha onë. Po thamë, pare mu konsumu. Personajë, u lujtë në disa epizoda. Miru pa ta një qatë sotë. Epizoda përmi të dhetë e diqka. Po, diqka, po, më duko që shumë. Të dhetë e pesë. Se di, ka qena e pjesa kërë në konë Shqipëris, ma ndi... Po, është e vërtet që onë masë mirë të njëra në teatër. Po. Me mujtë, me arritë që atë punë që mësë me bo punë tjera, veç të atë e shkon fantazi. Okej. Po hala nuk është ofër e punë pes. Mirë, jo, po mënej, po më pëlqenë qëllimit edhe po më pëlqenë që mësë më përzi shumë, sepse përshohem në qëfar tregu jemi edhe në qëfar rëthana jemi, ku si cili pëllakmon pak ma shumë me pasës e diqka. Kështu që është një vendim këgja interesant edhe mu vlerësu edhe mu shmu. Pa në ndirë. Nuk është të interesu që e të fërë, e që ka më kërë me fitu. Mi shtë tek qafë. Pa në ndirë. Të më thonë, tash. Qa kemi bërë, ke fërgu pak. Tash, po presim edhe pak, po i qitat parat ka rota të ne. Po presim edhe pak me qitë qëto edhe
Është koha me kajt në dy pak. Jo, kanë te, unë e jam distancë. Pse për largohesh? Po më lënë vetë. A më që aty me qëru? Nuk e pas kanë jetë me fitu fitu. Po nuk kanë me fitu qërë, se unë fillim unë kalzova ma des pak edhe dokna, qështu ma i tak dokna si me pas dy duhet majta, po... Ti... Në që e në punë të? A të kanë dohë ndonjëherë me gatu në shpik shtu edhe pse ka qenë nana aty, ose gruja? Jo, hajë sotin arre. Skudzaj. Jo, në fakt qërë, jam munu për shambull edhe si fmi... Skudzaj, i helmona qka? Po, po. Jam munu edhe si fmi, për shambull kur kom dash, diçka kom lyp, diçka prej nanës, a më mërën qëta, nana s'ka pritu kur. Diçka tonë, veç ama në idejnë, ideja është gjysa e punës. Jam munu kur e kom dhonë idejnë, bile mi animu me diçka. Për shambull, nëse kom lyp pite me kungëll, kungëllin me lukë, kështu e kom bëry, s'kom pritu. E të shto. Kështu që një farë asistenti në shqim një më kohen. A kështu me gatu vetë, dhe me kënon, këshur qërë që po di me bo ne, ja, ja. A së të zgudzej. Mirë dhe me... A fesë? Sjërë dhe shëmë të këshurë, s'kam që në gjithë, nësëm të gatu. Me sekret ka me gjithë. Shëmë të këshurë njëre. Pa shëmë si arë me gjithë. Qa puna a gënë? Që fisë? Për ndryshë është problem, më kohen musafir me shokë që rrinë për ditë me ta. Se më ndej veç gjatë muhabetit harrën ku je, harrën që je në televizion edhe veç bërë muhabet pa të kjef. Po, Ani, cëllimi jonë është i tjilë, kështë që... Po, po i tjilë është, bësh me nëllon e dhe tjetë ku shkën muhabet. Njerës me konë edhe emisioni me pas që asë i ritmi që... Shqyqyr që është dorata, këto që nga kujtojnë që jemi në televizion, po, se këshim harrën. Unë e thashtë pak ma erë dhjëm në nësë, saj përket ushqimi, se jo, a njësët në full, këgja. Fjallë të mbaja, për restorane, për ushqime. Po, sa së konë pandemija... Po, konsiderone që jam kjesë. Jo, për sa së konë pandemija, kemi shku kështë... Të e dërnë, më nejë. Mitrovicë me hongër, Pleskavica. Dzenat gujtot, kur të ke... Shkojmë miku im në Mitrovicë, që shtu folë, kur folë për ushqem, fletë në gjuhë të njësume, se ja jep vlerën që e për ushqimit. Jep si rezitet. Nuk thot, hajde po shkojnë Mitrovicë, po hajnë, diçka, ja, ja. Thot, miku im, po shkojnë... Si Luandoha. Po, thot, po hajnë, thot, mish, me pak salat, edhe salatëm nuk e nëndshman. Me pak salat, thot, edhe... Ja, let ketë ato salat, let ketë, ha? Ca bo me zemë? Jem të ma që tash me kipën. Mirë. Për publikun jemi të bo një supë. Supë me perime prej produkteve që kemi përdojnë dhe rritas është për njësi pejzenit, karot, patate edhe kepë. Cilat jemi të i fërgu, të zanë. Ok. Për ndryshe kjo mirë se... Nuk është kuzhinë e shtrejt, të veden. Munët... Pa probleme me vodi, nuk ka se anë... Nuk është nëjë kostë që... E pa përbalushme, është kushtushme për familje. Po. Edhe perimet mirë është me i përdurë, në është hajgarën humorin anash, po... Se cili duhet me përdurë, se mësë fëmija. Sido mësë, sigurisht. Fëmi të letë përdurë. A gatun për fëmi. Po. Me thonë drejten, fisi... Teki tre fëmi. Gruja, djelza. Djelza, po. Pime është e liru me në kuzhinë. Me thonë drejten. Okay. Nuk ndodhë nëherë me thonë qa ka me hongër. Unë e bëj vetë. Okay. Se me qenë edhe tre fëmi, ajo punon si shumica e grave, 2-3 puna. Uh-huh. Edhe me nga rrgu edhe me kuzhinën, e kumë pa të arsyshme, e kumë pa hishme së nërë, dhe ma mu këtë punë. Po problemi tjetër është që, të jedin është të kumë kalzu, po unë në shpesh më ndodhë në ora 2 natës se i nxirri tri fërtire që shto bëzhë. Edhe ajo më akuzon gjithmonë mu që ti më kishtu peshen. Po. Se i era shkanë, dheri në dhomë të finës dhe veç e shaja me një sy vjen. Për ndryshe ja ka minate ja gëndë, më thonë që hanë ma shumë se na konsumon edhe prapë po, me peshë është... Po, është vërtet. Po. Ku me ditë pse? Gjenë e dhrotë. Ja, shumë si jam dhe qa shkesë, dhe më hapë. Po te nuk e qëllu në disa momente, kër është konsumu, kërën përësit, përsham më 50 që bafa, për 2 veta. A për dhe qysh, dhe më konë që si momente s'ke që dhohë. Dhurat, nuk në shme besu që për një me, kjo hanë ma shumë se edhe... Po, gjeni hanë, unë e këmë pa. Shumë e vërtet, po se që ja blumë në dishka që të ndohë. E me këta njës kom problemën, me si loj... Me këta kemi natë, personal.
Ta shpreshin pjesesim, fisi. Prash! Ha? Po e di. A, patatet, patatet. Po du mi asit mandej patatet në që mështu. Okay. Edhe pse kemi me përdur blenderin, po si do të qof më pje. Një pare nditit du mi abu që shtohet. Atëherë jemi të bëni sup me shumë pak produkte. Pak produkte, perimi kryesisht, por të dytë e kanë për qëllim me përdor bizelet. E kanë... Epe? Sponsorin tonë kryesor, Vegiana, me plot erza të ndryshme cilat mundin e mi gjetë mrana, kështu që... Shqyrë që thash nuk di me gatu. Kur do që i nga përdo? Po, du të përdo edhe pak. Se, unë... Du mi aqit vesh specin e kuq. Ti dhe ndos atë të përdo? Specin e kuq. Që më të buon shumë, dy speca. Qa duhet? Ta vë dhe më shumë. Muse kësi që atë që jeton, po në kuzhinë tam i kom më ndryshe. Agon, zeni vjen pej Prizrenit. Edhe kom të gjuhë, nëse unë s'kom qenë në shpeti, po kom të gjuhë që gatujnë shumë mirë. Nuk kom karo shumë Prizrenë për familje me shku. Kom vizitu në për restorane e këtu, por në për familje sërsh që kom shku. Unë kom qenë të dzeni. Okej. Do më thonë kjo ka tegla në poroborë, në dhe e mrena. Okej. Sistem që kjo mundot me kalëzu ma mirë. Qështë tegla, s'po këtaj? Tegla me... Po, ka qenë një koma herë, s'dija pa aplikon, jo, nona e përdor kënë dhej ishti këtu të tushi. Po? Edhe nuk përdor një kur gjatë i tërsenë, edhe ka ko që nuk përdor, që ka përdorën e për tushi, po në super naturalit, dhe më thonë. Dhe më thonë pak, qiqin të pak konservansë dhe pak... Vakumin e bënë dishka shumë interesant, dishka bënë i zinë, teglat e dishka e këten kështu, që bëtë vakum, fantazi dhe që ndrojnë ato shumë. Prezervativa, ato që e mbojnë jetë gjatësine. Oke. Po, nanën e kom shumë të mirë në kuzhinë. Kom një, po më në më ka full edhe argone për menke ardhe, këta kolektunë. Nëse bëj diçka të mirë rrët kuzhinës, është merite nanë, nëse jo e grunës. A jo, vë dhamë në zgudzej. Në thonë. Në thonë, shtë. Mirë, po të bile të pranën? Ja, unë jam shumë... Mirë të njegu. Se unë e kom bo plan me hongër edhe me vazhdimësi. Po. Jo me munon rritë ata shtetutit, mas emisioni. Për grumë, po këtu në zgudzojnë e tonë ashtu. Oke. Se kom... Ka me ndu që ka me hongër edhe në tashmën. Po ndryshë është shumë interesant. Normal që gjdo qytete, gjdo që i përmeni Prizrenin. Po. I ka... Traditat e... Traditat e veta. Sidomos Prizreni e... Po tash, si të thu, sidomos Prizreni, ta njështë kujtojtë Gjakova e... Po Ren atë kemë. Ren, krejt. Po unë e dyqysh, mas jem një kombinim, ka baba ma shumë rafshi Kosovës, këne ka nana Duga Gjen. Komri me vrejt në familje, shumë dalim mes dy rafshive në gatim. Për shambull, gjyshi jem, Gjakovar, në dijes past, a i ka dit mi bo veç prej krys të kingjit, mi bo një të specialitetet ndryshme, paqa, asem, veç prej kokës të vicit ose kingjit, ose sa aty këtruni e gjuha e të bërë. A ka babak nej, dhe më thonë një kanë marë mishin, këta që e hanë ti, edhe pjesa tjetër e kanë gjujt në rek. Okej. E ka në Gjakov, për shumë, pite me plance, se në shumë në vushtres. E kur ka ardhë nana nuse në vushtre, ka pru në shpet këty në telefar. Recetat pe asajane. Po, që kanë me të e këshyrë pa. Që e në ta. Për shumën, kur ka maru, ka gatu kësi tru dvicit, prej me hall ashtu të bome me pak ve... Qështë është ajo? Pede? Po. Ashtë një farë delikatesa ajo, kështu një farë meze e sapi me... Tru dviqit, gjyshi baba i babës ka kujtu që janë petla. I ka ngra shpejt, do me thonë, dhe i sa e ka kujtu dikush ka thonë, nalë pak si janë trona këto. Si janë përse? Po. Zeni, do me thonë, është ka hecë ma shpejt? A, një spagjidje, kjo është...
Ani, a duni po fol, ma shumë, mirë është. A, mirë. S'po di veç me përtuar shtove. S'ka përtuar shtove. S'ka logik për hudur. Ja. S'ka logik me përtuar shtove. Ja, ja. Qysh veç shto me bo ma trasha? Veç preje me dorë. Unë e po besoj. Si me vrejnë ti. Zeni ma shpejt, po zeni njërë si a i lepri. Kujna për e ti përdu lepri. Si a i lepri. Sëta është të kemi mundësin shumë të mirë me përdojrë produktin vegana, ku në të përfshihen shumë erëza të ndryshme. Edhe prodhim vendor. Edhe prodhim vendor, e cili prodhohen nga kompania Ananas Impex, nga Podujeva. Edhe i falenderojmë shumë, po ashtu është një super produkt që mundemi me përdojrë në plot gjela, supa, mishna, çka do që ju gatuni në përshtepitin ju, ja, apo edhe në për restoran. Gjem? Fisi, a ma len mu të disa sinë të bishes? A jem hapi. Kësi, a kemi nëj erës tjetër në Fisi diçka? Durat? Qa mu në mi qinë erës tjetër? Krejt i ki këtu. Biber, diçka... Po, krejt këtu i ki. Qëtu e në krejt? Veç biber s'fon. Ja, biber s'fon. Mirë, okej. Këtu krejt i ki. Biber s'pëshje se mësi kanë me provu fëmijtë. E, shumëtëm. Atere, dëri tash. Po, i këthejemi për bërzve cilat i këne përdojnë në super... Sup me perime. Po, e qitëm edhe hudrë. Edhe hudrë. Hudra, ma e mira hudra. Karota. Kë fërgu? Domate, patate. Domate, patate. Qa këtë të prash. Edhe qep, kep edhe hudër. Qa është? Edhe erzat prej vegana. Dërsa të agoni, më sarro, pa tjetër. Po këta të ojë, së pysh. Qa ka ndohë me agoni? Këtë është më krejnë. Këtë në regullë, a? Po dhe më dhoni. A një pëse për malunin një farë, kishë i një të bodë, diqka. Si a gjitha se gratë. Sup, ma. Sup. Qëre, si te ki një... Ti aje të bëhë qela shka, të gjegi në bëllatë. Hajte, në fund të këmë që ditë. A të bjen me provu të ja jo? Në fund, në fund të më bjen. Gjuria. Unë në gjuri së janë. Na gjë dhërë veganë në para juve. Se ti tash jem sua dhe ekipozitën që ashtu që dush mi pyth më sa fertë. Qysh, a banë në aty me të bëhë pytje? Por, do, në shpit që ka gatun ti, ose a gatun në nëse. Unë e gatuj në shpe, në varët krejt, qëfar kuhe, që asha është në njësë drejt apo dorë, edhe kush është konsumatori. A jëmë fëmijet, apo është dhurata, apo jëmë vetëvitiu. Ka asë i momente kër bëjnë e i spektakel, të një spej brusketa, në i pas të mirë, po jëmë marakli edhe me gatu. Shamo, desh me gjithë një mishë të mirë, me pjekë. Aja nuk është në Islande, di. Po, rreth mishët ja bëjë, në zmetën edhe një, të më thonë, një 2-3 salata me 2-3 dressingat. Dë më thonë edhe healthy, edhe e shëndesh. Nuk është veç? Ja, ja, ja. Qështë të edhe, mishët dhe salata? Salata, pa tjetër. A është të shumë dhe dheri në fund? A mundu me të shumë dhe pak, a që kështë më të si mundu? O, që bej denë, se kanë veç bomë në kështë e përgjë të tëre. Qa? Supën në tiganë në të bo. Unë në gëdi kuja kanë qitë taminin të. Qëve shfarë i re po bjerë. Hajde në gohë këta, man. Jolla mu për pëllëqenë. Shlirë të stash. Qa? Hajde që të ma shumë? Po, që është e dëratë e kënë i përdur veganën e rëzat maherët, atë qësh? Puna? A e përdurë të stash? Po, e kemi përdur edhe veganën, i kemi përdur edhe ta rëzat të tjera. Sekrete. Qa përdurë e mërë? Në gjumë një harë. Mo kanel, mo kanel, mo kanel. Ma të cimet, dzeni. Qo kash? Okej. Qa? Në shtarë në spa. A doan planet për këtë vit? E di që plët teatra, mi përmenë që kim plan? Po, planet. Planet, disa shfaqe mi realizu me për teatra në dreshme. Njërë dini që teatri shkon me planifikime një vjetë për para ose dy vjetë për para. Edhe, ma djetë.
Edhe ka disa teatro me cilë kemi bisedu për disa drejtar, menajmente teatrove me cilë kemi bisedu për projekte të ndryshme, nështë a 4. Po edhe e keqja e teatrit njëjtën kohë është që kur nuk i dihet sigur deri në momentin kur fillon procesin, e besa dhe kur del premiera. Se që, fillova një projekte për shkak pandemis nuk u realizua ende, do kemi plan me vazhdu. Ku? Cimpre? Në Gjilan, teatrë Gjilan. Në Gjilan, teatrë Gjilan. Një kështu me radhë, shu që është shumë herët me folë për projekte konkretisht ose për tituj, deri sa të fillojnë së realizuari. Po shpesojmë që shumë shpejt në këtë vit të pak të pikthehemi normalitetit. Teatrët janë hapë, kanë fillu funksionimit, edhe pse po nuk a dash me i bartë në orën 4 mas ditës ose 4 e gjysë. Në numër të gjysë. Gja për cilën si mi mësuna, gjithmoni i pas pasit në ora. Na, e në kalume së tash majtë në premierë në ora 4. Edhe unë i kom pas premierën në nëntor të vitit kalume në teatrin Oda, shfaqen e teatrit multimedia, e cila o dha premierë në ora 4 e 16 fix, 16 fix. E ishtë problem se njerës kur mi kry punat, kur marrë me pashfaqen, po me gjitha te pat publik, se si duke t'i njerës t'i kish marrë mali mas disa mujve pandemija dhe t'byllën e me restriksione, me kujdese, me distancë, kish marrë mali me këthy normalitetit, kështu që jemi që ditë sa shumë publik ka pas, t'u i respektu prapë që ato masa e me kufizime, me 30% kapacitetit salës e tjera tjera, e kështu që përshpesojnë që të shkojnë gjithmonë ka normalizimi, më këty ora 20 e mramjes, kur edhe i kemi zakon e shfaqit, më në këty jeta normalitet. Mollin ka morë. Krejtve. Mirë. Kërsi. Pau! Pau! Okay. Jemi fal. Okej. Sa ke qita tu? Jeni të bukë kokice. Ja, ja. Ja, ka... Zeli ka qitë buter. Oh, ikni. Ikni. Ata të regojmë në një sekreta jo? Po. Kja pak e zbaj. Për mësë me të djekë buter. Jo. Okej. Okay. Hespi asë. Nuk po nga beson. Jo, spi asë. Nuk po nga beson. Na e kemi kryt, është nga veç mu abet po bojmë. Po. Na edhe ujnë e kemi qitë. Okej. Okay. Për momentin është qorbë. Nuk po adhidhe ajo. Po, shumë shpejt do të bëhet supë. Ndalja, ndalja. Janali pak valla. Se që është shka po bërë. Së përmojt patatis për të pak, ha? Zen, të regom. Po pres me hongër. Zen, të regom për gjitha regioneve që ki shef me vizitu. Po vërën për pësim, ase jemi në emision të ushqimit. Ku ki shef më ushqima shumë? Po vërën për regione. Të jetë për të uga, qa? E di që vijem për Prizrenit, e di që ona juj vërtet gatuni mirë dhe kanë një traditë shumë të mirë gatimit. Po tash si traditë në përshpia, në apetim, traditë asti dhe dika Prizrene, Gjakur, po tash... Rovë që duka gjimë. Po, qashtë. Po sa për restorane, tash restorane, po gjithdo pun të mirë, apetim, nëse furim për restorane. Jo, ja, one përfurim ma shumë traditën e qyteteve, kuzhina familjare, po mi së në prej sasak. Tash më zbojnë ai davrejnë për qyteteve. Prizrenit, veç, më që jam i Prizrenit. Veç Prizrenit. Shompe. Jo, jo. Ku han mantijat më të mira, që për shumë? Mantijat, po tash i porositim ato. Tash vesë për mujme po, unë i zdi me po mantijat. Po jo, që kur e shku diko naj familje, ku i ka ongër mantijat më të mira? Te Vjera, Vjera i bon mantijat më të mira. Bravo, Zeni. Tash e një zimu për njërësu. Vjera është tre? Se kritikoj grunë. Vjera është Prishtinës. Tash e boni balancin. Ja, ba Prishtinë, mantija. Sa është Prishtinë? Jo, e bon shumë mira. Zeni, he kena pa. Që shme pak? Po që. Qysh, e kom një ndjen, qatë të shumë që këna full për ushqim. Jo anej, agoni, jo na, jo anej. Di, u më dhime ka nërë publiku. Të dashtë, njëmë, unë jam i sinqerë. Më thonë, me më full dikush që ka të shumë me dashni për ushqim, unë tona hejsh pa kur gjë. Po... Unë besoj që da të rakë në bodi i tash. Ja, që ka televizor, pa dhe frigorifer. Po, e vërtet.
Mirë, jemi në gate edhe agone? Po, po, okay. Jemi gate. Nuk është se ne... Senet e mira kryen ma vonë. Po, e vërtet, e vërtet. Jemi gati me servu, njëjtën kohë dhe me i thirë edhe fëmin. Shto që po vazhdojmë me servu në pjata. Sup me perime... Hajde. Fis, për ndryshën një me, kjo është hera parë kështu seriosisht, pa hajgare. E, vish pak, ti e mure që ato. Po, që ato. Atere, ti meri qëtu pjata të poshtë. Qëtë tri asë këmë barëm, a e mure ato. Solidi, ani që? Se se ndrojnë, Okay. Ndërkohë, derisa ne i servojmë në përpjata, i thrasim fëmin ku jëmë, këto jëmë. I thrasim fëmin me ardhë tri bukuroshe edhe me nga bo vlerësime. Shikues të dashur, tani është koha që juria jonë të vlerësoj recetën për ditën e sotme. Vajza, mirë se keni ardhë. Mirë se e gjetëm. Me neve janë Leoni, Rita edhe Klea. Ju të trija e një shoqe shumë të mira. Po kur vjen te ushqimi, a ja keni provu njëna tjetrës ushqimin ndë njëherë? Jo, do me thoni keni shije të juja. Sot i kemi bot dy supa me perime, po që perimet jënë kanë qenë për zgjedhje të musafirëve tonë. Juve, cila perimi ju pëlqen më shumëti? Hajde, Klea. Nusëm thuj që s'pëlqen perime t'hitë se kena problem ta një sot. Jo, më pëlqen, po s'kon preferuar. Rita? Rita s'han kur gjo, mirët. Leoni? Do me thonë sot dështim që n'ka receta. A dhe bjen shumë asik ka shumë perime. Po, Klea, mos bjen kes me thonë? Okej, okay. Mirë, nuk ka rëndësi. Recetën duhet pa tjetër me e provu, edhe cilat ju pëlqen pak ma shumë të shije, ju duni me vendos për fituesin. Okay. Ndëni me provu recetën e parë, që e keni për para. Leoni? Mu pëlqen shumë, edhe për këto. Dekorin? Dekorin. Mm-hmm. Më pëlqen ma shumë se pjota i dytë. Okay. Dhe për shirë shme mirë. Rita? E, mu për më pëlqen. E mirë është. A ka, a dalove ndo një perime? Jo. Së dalove ndo një shije të veçantë të një perime? Patatën. Ti patatën e dalove? Hu. Hajde, Klea? E mirë. E mirë. Okay. Mirë. Klea ka veç e mirë, se Klea nuk i pëlqen ka perime, kështu që veç e anatë kalion komplet të i recetë. Shkoj me recetën nëmër 2. Qika, kjo recetë nashtë asë mundët, mundët në asë një dukë shumë e bukur veç. Provale. Tani. Klea, ti ki probleme serioze me perimet. Ajde, Klea, ty po ta dhojmë të drejtën për me votu për recetë. Pjata e dytë, ma e sheshme. Ma e sheshme pjata e dytë. E për mu pjata e dytë, ma e sheshme. Edhe për mu pjata e dytë. Do me thëmë pjata e dytë fitot. Jo vishë pëse dhe thashtë që është pak ma e mirë, kështë, a? Cila pjotë? Pjotë e dytë. Po, a? Po, dhe? A nuk o bati pa, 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 jo, jo, pa, pa, pa. Unë e visar që mundu të më dukë, kështu shumë e bukur si pjata parë, po kështu më shije, që i ka ta mendosu, në shumë mundëm atë. A dhe i në kalëzën cilja i pëlqenë atë shmite. Që kje, vala. Po, a? Qëre, ka marrë parasmi që Klea nuk i pëlqenë perimet, Klea s'pi pëlqenë pjata dytë. Pjata dytë është full perimet. Jo, ato perimet të dyja, se të dyja, a mirë s'ki atë. Nese, unë respektoj vendimin. Qika, falënderit shumë edhe njëherë për meja që keni qenë sot një uri fantastike, mundësësh perimet, ka pak. Okay? Falënderit shumë edhe shihemi në emisionet e radhës. Tani është koha për me iftu musafirët për sëri në studio edhe me aupunktu lajmin dikujt të hidhur e dikujt të gëzushëm. Unë të e dhonë molin, atë venit, qëti, qëti.
Kusht krejt e qitë. A bënd si tash kusht qitë ja fritë. Ba, edhe du më qërvesh. Ja, kusht qërvesh. Si qërre e juja është. Do të një vlerë së më shakën e bësi. Në pakë. Qërre. Qërre. Se e qaj, qaj që të të bëti qëka? Kërë, kërë, ja? Po këtë së qitëm së shumë sene. Po së qitëm shumë sene. A për që më doko së shumë? Dhe që nëjë këtë një shumë të sene. Na. Burime të zene. Falëndirit pisë shumë. Burime të zoro. Si që më të kohë të asë taj. Burime shumë mirë. Burime. Dhe të limit atë fashë këna vërë. Shumë mirë. Përqej. Edhe mi të vërësun. Edhe pjotë edhe këtu. Burime. Falëndirit. Burime edhe ty se më pjekë shumë. Shumë mirë. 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 Hajde, okej, orime, hajde ta. Hajde, ata është lakë të lomë, bre. Hajde, ata është lakë të lomë, bre. Hajde, ata është lakë. Sup, kjera ve tjera, sa të një. Dhe, tretën të një tjera. Shmu që njera, po, në më në që ka prekin e dolo. Mirë, pa të tjera. Vesh ka zëmë dhe një sanë, a dëmë me bëhen shpejt. Dhe qëllimi edhe emisionit të unë është që, natërisht, për emisionit me zinë i recet. Edhe njëtë me të dorë, andej, Falënderit edhe premierë gjithashtu, shpresoj të shihemi javën që vjen. Mos harroj ta përmend dhe ta falenderoj Zegiana, të cilën sot e kemi përdorur në recetat tona. Ju ndjeni deri javën tjetër.